Në të gjitha sondazhet që kryhen në vend, top prioriteti qytetarëve është papunësia, shëndetësia, arsimi. Mirë po debati që bëhet në vendin tonë është disproporcional. Ne kryesisht diskutojmë për politikë dhe për marrëdhënie ndërkombëtare. Të ftuar sonte në studio kemi profesorin Muhamet Mustafa, profesor mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Njëkohësisht edhe deputet në Parlamentin e Kosovës. Keni botuar një libër tash së fundmi, do të diskutojmë vetëm pak shkurt azi për ta, sepse s'kemi rrias me lexu. Është për lexuesit, për shikuesit është kapërcimi vetmis, një lloj biografisë pejonës suaj, çka ka në të më shumë? Po, të ka arfimet mija për ngjarjet, do me thonë që përfshin, do me thonë që nga fëmiria, ka, nga pak edhe të, atë që këm dëgjuar për familjen time, por në përgjësi përqendrimi është që të prezentohen para opinionit në gjarjet sociale, ekonomike, politike, cilat unë e kom qenë në një mënyrë, apo zë në një mënyrë tjetër i përfshirë. Shumë pak ka për asoj periudhe, pra shumë pak ka librat këti karakteri, sepse protagonistët e asoj kohë, se di për çfarë arsye, po ka njëherë hezitojnë më shkru për atë kohë. Keni të drejtë, do me thonë, keni të drejtë, shumë njërës do shta kanë shku në botën tjetër, pa i thonë gjërat, pa i thonë gjërat që do të ishën shumë transishme për historinë tonë. A ndoshta s'kanë dosh mi thonë ata me qëllim? Nuk di, nuk di, unë për vete kam dashur të thëmë, besoj që do të thëmë edhe në vazhdim, edhe do të botoj edhe në një liber tjetër, po qëllimi ka qenë që të jetë kjo të jetë një loj studim rasti, lidhur me zhvillimin tim, edhe profesional, edhe politik, edhe në gjitha aspektet, dhe t'i spjegoj ngjarjet në mënyrë të sinqert, mënyrë të sinqert, pa fshehur asgjë, në mënyrë që për i kësaj të mësojnë të rritë, por edhe historianët t'i ndjekin ato që unë këmë thonë t'i gjejnë dokumentat, sepse kjo nuk është histori, kjo është një rrëfim, por mund t'jetë shumë e dobishme për historianët që prej asë munges dokumentat. Në bazë të asaj që këmë thonë unë, ata mund t'i kërkojnë dokumentat në arkivat e ndryshme dhe t'a shkruajnë historinë. Kjo ka qenë, ky ka qenë qëllimi im, titulli nga pak t'inglon pak si një titull letrar, por këtu natyrisht ka dhe emocione, por nuk është një liber letrar, nuk unë pas ambicje letrare. Do me thonë, kur është dashtë, qka me sakrifiku a tërsin e rëfimit edhe qartësin e rëfimit apo stilin, e kom sakrifiku stilin dobi të rëfimit. Në promovim, më tha që juve në Kosovë ju njojnë edhe si minister në kohën e Josip Broz Titos. A keni mbajt ju në ndonjë post, ose qëfar post e keni mbajt saksisht në qeverinë krajnore apo atë federative? Po, në kohën e Titos, s'kam qenë minister, kam qenë mas e ka vdek Tito, ja? Po, në kohën e Titos, në kam qenë lideri rinistë Kosovës, në mund lideri organizatë rinistë Kosovës, e kjo fotografi në liber është preja saj kohë. Qa e vitit? Në vitit 1978, a me thonë. Po, minister, mandaj, mas e ndodhen demonstratat, në pak jem s'postu për i politike, kuptohet, se disa më kanë qujtë fajtor. Qeverin krajnorët. Po, spari, në vitin 1984, dhe kënë majtë vitin 1984, e mërë pulla, kam thiri që të marrë një post. Vitit 84, dhe në 86, Kosovë u kryu një loj qetsie pak. Udhësia e Kosovës, thuaj se mori dorën, e mërë pulla ishte kryetari i qeverisë, kryeministër sot, Azem Vlasi ishte në lidhën e komunistëve, bandë ishin në Ilas Kurteshi, kishte një rol transishëm, edhe siguru shliruam prej ati bliskrigit, ati presionit, kështu që në atë periud, do më thonë, unë uftova për i mërpullis, që të marrë njënë nga dy, do në bësh Ministrë Finansa, po Ministrë i Zhvillimit dhe Planifikimit, me qenë se unë, isha në përfundim tezës doktoratës, edhe kisha marrë ma shumë me zhvillim edhe planifikim, tash, që ose duhet me kontribu ma shumë atë, edhe mora planifikimin e zhvillimin. Të dhe të gjashtën, do me thonë, ishte viti kur formoshin, bëhen zgjedhjet për deputet, formoshin qeverit e reja, dhe atëherë Udhësia Kosovës i ka dërgu një 10 emra, 10, 15 emra, mandatarit për me formu qeverin e Jugoslavis, Branko Mikulić, një kroat nga Bosnia, i cili prej atyre dhe temrave, më ka thonë, unë të zgjedhë këtes, unë këmë qenë atëriri, doktor, ka pyjtë disa mishtmit që më ka njofë Sarajev, sigurisht e ka papi biografi që këmë qenë kryetari njëse, dhe ka thonë, unë për zgjedhë këto, këta dy tjërë që në jo, dhe kështë që
Ashtu ka fillu, do më thonë një kohë shumë dramatike për Jugoslavinë. Do më thonë, ka qenë laborator për një eksperiencë. Sa ka qenë bugjeti Jugoslavisë në atë kohë, Proza? Paj, nuk më kujtohet, më thonë drejtë, nuk më kujtohet, po e di që borxhi ka qenë një 13 miliard, 14 miliard. Po të vishë pe kësoj perspektive nuk duket shumë borxhi mallë, se në atë kohë u bëjë shumë e madhe. Jo, por GDP-ja atëherë ka aty vlera dollari sot mund të merre 2-3 fesh më apo. A ka qenë vlera reale? Fuqi ekonomike evropiane në Jugoslavia? A ka qenë fuqi ekonomike në nivel evropian? Ja, s'ka qenë fuqi ekonomike evropiane, ajo ka qenë një ekonomi e cila ka pasur shumë probleme për shkak të borxheve, edhe për shkak të pamundësisë së funksionimit shtetit mjë efikase, sepse masat që janë marrë dhe ligjet federative, mandej nuk janë zbatu në tërsi në Republika dhe Krajina Autonome, sepse atë është bërë një seleksionim, janë zbatu ato që u kanë konvenu. Po ato e pëse kolapsoj ekonomia? Po, pra, kështu, në tema ma përgjithshëm. Po, vetëm deshta të spjegoj, do më thonë kjo, unë shkova atje, si një ideal i ri, ndo është të ndërministrat më të ri, tati shteti, ministr për zhvillim, koordinator për zhvillim. Po, të njëjtin post që e keni mbajtur. Edhe gjithmonë për zhvillim, edhe ajo karrierë zgjatë deri në grevën e minatorëve, domethënë. 89. 89-ën unë, domethënë, kam dhënë një deklaratë. Aha. Ju kam sulmu ata që e mbajshin bankt, edhe auto, domethënë, minatorët. Kam dhënë një, do të them një deklaratë, dhe mas asaj, natyrisht që ka fillu diferencimi, kanë fillu dënimet. Aha. Kështu që... A qëndrojnë Beograda u të je? Jo, atëherë kërë vija për gjithdo javë, se ndërkohë dhe fillova të japë mësim pej 87-ës, fillova të japë mësim në Fakultet Ekonomikë, masi doktorova, jo këtu në Prishtinë. A, këtu? Kështu që vija, nuk e pata marë familjen atje, isha vetëm. Për afërsisht, për kësaj perspektive, pëse më nënë që ka dështu ekonomia Jugoslave, e cila pastaj e të rrëzë që edhe shtetin prapa? Ekonomia Jugoslave, dhe më thonë, ka dështu pëse në fakt kanë dështu gjitha ekonomitë. Ku ka dominu plani edhe për arsys të ato ekonomi e kanë ai sistem ekonomik e ka humbat fuqin inicialet krimit akumulimit për investime e mandej ajo forca regulat që ka regulu ato do më thonë partia komuniste që ka qenë regulatoris ka qenë me gjithë në Jugoslavi kem pas një kombinim tregut e të planit do më thonë ka qenë pak ma specifike por në tënsi në instans të fundit partia ka qenë ajo që ka qeveris të kru që partia kur deformohet, atëherë edhe ai roli regulatori humbet. Dhe kështu që ka fillu, do me thonë, një mos eficiencë në këtë nivellet, një në marrë shumë borxhet të cilat në vend që të transformohen në projekte, cilat bojnë këthimet investimeve, ato kanë shku një pjesë të tynë në konsum, ose në investu në projekte cilat nuk kanë pas këthim. Mandej, ka qenë shumë fështirë me këthy borxhet. Edhe ka pas probleme, mandej sigurisht që aty ka ndiku nga pak edhe ashpërsimi i konflikteve nacionale, domethënë. Domethënë janë të kombinuar faktorë, nacionalizmi edhe gjendja ekonomike ka ushqyer domethënë nacionalizmat, por edhe konfliktet ndërtetnike kanë penguar funksionimin e shtetit dhe efikasitetin. Dihet se Kosova ka qenë prej rajonit më të varfër të ish Jugosllavisë, njësive të tjera. A ka qenë ndonjëherë ekonomikisht e qëndrueshme Kosova? Domethënë në atë kohë mbi ato, gjitha ato fabrika se kanë qenë, a kanë mujtë me mojtë Kosovën, apo... Shri qa, këj liber fletë edhe për ato punë, por në tezën e doktoratës, unë e kom analizu... Ma këndë të më përgatit, herën tjetër, këna me ditë edhe për liber. Edhe disa mistmi kanë shkru, në me thonë, për ketë problemin e Kosovës, a është eksploatu Kosova, a e në eksploatu Slovenia, Kroacia. Në me thonë, faktikisht, Kosova ka pos një bugjet autonom. 80% ati bugjeti është servisu me taksat e Kosovës. A ka qenë ma i vugër se sa e kemë tash bugjetin? Pa, si që, tash vlerën reale duhet me logarit, por sigurisht që ka qenë ma i vugër, për shamëll në vitin e fundit, bugjeti i fundit Kosovës, më në patë në bëni studim që ose kujtuat reinvestit 98-ën, që kemi botu 98-ën shqip të anglisht, e ka qenë një elaborat a mundet Kosova ta. I citu me dhe pe ishtë të departementit në gjasë ka qenë atë. A mundet Kosova të ketë vajabilitet, të ketë qëndrushmëri dhe a mund Kosova të bugjetoj pavarësin ekonomike. Dhe aty ne kemi, normal e kemi analizu këtë punë, po në vitin 90, do më thënë, bugjetin e fundit që ka provu Kosova, ka qenë dikun 1 miliard marka. Marka? Po. 950.000 marka. Po vlera marka, zdo të ka qenë pak ma e marka. Etash,
80% të atyne e ka servisu Kosova me taksat veta, 20% ka marrë mjetet plotësuese nga federata, për të përmbush nevoja, disa nevoja, që s'ka mujt me bugjetin e vetë, në arsim, në shëndetësi, që që nuk, edhe atëherë ka të regu një viabilitet. Ndoshta, kjo 20% që është plotësuese dhe na i kemi dhonë federatës. Po normal që na kemi pagu si kejt tjertë federatës, por federata e ka kthy, por në mënyrë speciale Kosovën e ka ndihmu në arsim, edhe në shëndetësi, apo në disa çështje, në disa probleme të infrastrukturës. Mirë, po nga ona tjetër, Kosova ka humbë, e shpjegoj këtu në mjaft thjesht këtë libër, ka humbë tregun unik Jugoslav. Shtrëtyt, ka humbë tordhuna. Ka humbë në sistemin e çmimeve, sa atëherë kemi pas, domethënë sistemi, ai sistemi ka pas tri faza të ndarjes tordhuna. Një ka qenë ndarja të ardhme në treg, me shmime, kur i shetë mundra. Dy ka qenë ndarja të ardhme kontributet, kredit, obligimet ligjore dhe të kontraktume që i kanë pas me zveti firmët. Ndarja të ardhme ka qenë ndarja mrenshme në investime dhe në paga, edhe në shpenzime. Ndarja në parë, ndarja në fillestare, Kosova ka humbë, për arsye se e ka pas ekonominë e tillë që shumica e çmimeve të produkteve që janë prodhuar në Kosovë kanë qenë të caktuara nga federata, nga shteti. Mm-hmm. Për shembull, metalet e Trepçës, çmimi i tyre është ka qenë i kontrolluar, nuk ka qenë çmim që formohet lirë, formohet në treg në mënyrë të lirë nga oferta dhe kërkesa. E thash, kur ka eksport, edhe Trepçës ka mujtë me eksportu këtë prodhimin e vetë, i ka pas kvota të somun me eksportu. Ka pas kapacitet e matë më dhoja, sësa është ka mujtë me eksportu, ma shumë. Ma shumë. Ma shumë, edhe të shumë të ndo me thonë, qmimet që i ka qitë Trepça produktet këtu në brenda në Jugoslavi, do më thonë Sloveni, në Kroaci, jo veç në më Sërbi, Sloveni, në Kroaci, në Sërbi, në pjera tjera, ka qenë matë ullëta se në tregun bëtëror. E njëta ka qenë edhe me energjinë. Nga ona tjetër, Kosova, kur i ka ble televizorat, veturat, krejt, i ka ble ma shtrajt se në tregun bëtëror. Që kjo është një fenomen që në ekonomi quhet gërshërt në qmime, do më thonë Kosova ka humbë aty. Ka humbë edhe ka qenë në një farë mënyre, jo veç Kosova, po dhe tjërë, ka qenë të eksploatume, dhe Bosna, dhe i mërë. Po, të i ke bletë dyherë mashtrajtë, se me pas blenë atje. Atë tjetër nënë produktet, rryma energjia, do më thonë, elektrike, ose trepqa, metalet, jënë shitë ma lirë këtu, se që këshin mujtë mu shitë jashtë. Dhe ky fenomen është ndryshu atër, ne kemi ndryshu në studimet tona, të edhe doktorate, se kemi dokumentu. A është ngritë nga autoritetet? Është në natyresht që është ngritë, unë e kom ngritë disa herë unë, jo vetëm unë, po edhe kolekte mi nga Bosnia dhe tjertë, dhe e kemi pas zvoglu në mjërë radikale përqindjën e shmime të kontrolume. Mirë po, në onën tjetër tash, federata për me kompenzu këte, e ka kriju që që to mjetet plëcuse, që pëthëm, 20%, do më hëmë 200 milion marka, 20% të bugjetit Kosovës, i ka këthy ato pare, edhe dyta ka qenë këj fondi për kreditim të viseve jo mjaftë të zhvilluara. E pëse s'na ka mundësu në atë kënë treg në dërgëm të armi shqit? Pëse s'na ka mundësu në atë kënë treg në dërgëm të armi shqit produktet, pra industrinë e produme? Ka qenë tregtia e lirë, do më thonë, ka pas kvota. As në eksport, ka pas kvota, s'ke mujtë me eksportu. Komendu që vetëm një import mi mbrojt prodhimet vendore, pra. Jo, dhe sot të ki shtete që e ndalin eksportin, do më thonë, qofse kanë, e ki kvotat për eksport. Ta zakonisht e bojnë këto për mi mbrojt në ashtë ambientin edhe plecana, po, se besaj që. Po, atëherë ka qenë, ashtu do më thonë, edhe ajo e ka godit Kosovën. Kur jemi që Trepça, pra, na u këthuj prapë kjo tim, a ka qenë Trepça, a kena mitizu Trepçën atë ku? Që shë kona e Trepça Radi Beograd se zgradja? Ato kvota? Trepça punon po Beograd në dërtu. Po, kjo ka qenë një nga, unë e kam e latë, një nga parola që janë demonstratat e të. Parola, morë manë, si ka dhonë kjo, të farë? Pak, sigurisht, ata njerës aty prej asaj që është diskutu, dhe më thonë, hapta zhënë diskutu këto problemet, edhe me studentë, edhe me krejtë, edhe ata në tani ato imë shëndru, bile bakallin, ka pas një bakallin një polemik shumë tronë me Dolonsen, se ka thonë tipu në zhitë nacionalizmin, se po lypë ma shumë fonde me u zhvillu Kosova ma shpejt, ju thatë, e thatë atë vërtet. Kosova me njerë mas lufte ka qenë në 45% e mesatare zhvillimit të Jugoslavisë. Po, edhe në fund viteve të djetë ka ardhë në 29%.
Pra diskrepanca vetëm janë zhvillu, janë thellu diferencat. Ky ka qenë problem që na, ky ka qenë një problem që na kemi. Po, për ta kanë qenë 45-ën sin 89-ën. Po. Sa të kanë qenë ton të varfën, ata janë zhvillu më shpejt, janë zhvillu të tjerë më shpejt edhe zhvillimi i Kosovës, karakteristika që domethën trajtohet edhe këtu, është se në fillim ajo faza iniciale e industrializimit, edhe në Sloveni, edhe në Kroaci, edhe në vise tjera, deri në vitin 56, gjitha investimet janë bërë pa kthim, janë bërë për buxhetet federatës. Dikur për vitit 60, apo dikur në fundi vitit 50-60, mo nuk jepen për investime në ekonomi, për në industri, në infrastruktur, nuk shkojnë mjete grant për buxhetet federativ, por shkojnë mjete në bazë të kredive. Kështu që Kosova, gjithka që ka ndërtu, gati kajt i ka ndërtu me kredi. Një pjesë e tyre është fakt që kanë qenë shumë voleshme të fondet federatës, kanë qenë norma interesit, ka qenë dhe ku 3-4%, edhe me inflacionin në Jugoslavia, ato janë zhvlerësu krejt. Faktikisht, do më thonë, mirë, po kredi kanë qenë. Mandej kemi pas kredit, shumë qka është ndërtu dhe me kredit jashtme. Në cilat, kuvendi i Kosovës e ka dhonë pëlqimin, ka garantu edhe kuvendi i Jugoslavisë. Asnjëherë Serbia. Serbia sot vetëm bën bluff. Por ndryshe nuk ka asnjë argument mu interferu pronën e Kosovës. Përveç treftë të cilët kanë qenë gjigant kryesor që e kanë mbajt ekonominë. Që atëherë patëm se unë disa sisteme, që i quaj shumë organizatat përbërat punës bërshkë, po sisteme integruese, do më thonë holding, që do t'i quaj shumë holding, ka qenë Trepqa një holding i malë, ka qenë Agro Kosova një holding i malë, ka qenë Eksim Kosi holding, kanë qenë Tregtia e Kosovës, po domthonë elektroekonomia e Kosovës, plus ka pas disa bërthomna mira të eksportit, domthonë edhe në tekstil, edhe në përpunim të agroindustrisë. Këto kanë qenë disa nukleuse të cilat është dashur të zhvillohen krahas zhvillimit të industrisë të Kosovës në drejtim të përpunimit më të madh. Me të i kalu këtë gërshër në qmime. Ky ka qenë një nga problemet e zhvillimit, na është dashur me gjetë mënyra që është me të i kalu këtë humbjen e tornave në tregun e përbashkët Jugoslav, për shkak të ashtu quajturit gërsharën e çmimeve. A keni folur si ekonomista për informalitetin që flitet sot për korrupsionin? A ka pas raste të korrupsionit dënime ose veç rishvetet vogla që shënë qujtë? Ka i bërën e së atërë? Nuk ka qenë kjo dimenzion atërë, natyrisht që ka pas keqpërdërime dhe atërë. Letra Titos ka ardhë për shkak keqpërdërime në vitin 72 sa, më imen. Uar letra Titos? Letra Titos ka shku në Jugoslavi, me qëru hesopet me korupcion, me byrokraci, me shumë probleme që deformimin në shëqëria, në ato të thire, dhe me thonë, ka qenë një nga fushatat, dhe me thonë, me shëndosh shëqërin prej deformiteteve. Po të vështë e tregojnë edhe një farë humore që i kanë tregu Titos që përvjedhën edhe ka thonë Tito ku piqojnë parë një Jugoslavi, ka thonë hajtë se së gojnë. Dere sa janë këtu. Këtu qarkullojnë. Nuk përshkojnë lërë. Aja ka dhe një logik. Dere sa janë më to ka aplikotë dhe tashtë në. Jo tashmi morën piqojnë jashtë. Qofse parat shpenzohen brenda. Edhe këtu është problemi themelor i zhvillimit ekonomik sot. Qofse parat besin brenda dhe qarkullojnë brenda. Gjdo euro e ka një gjiro, 3-5 e fuqizon zhvillimin, e rritë GDP-në tonë. Në qofse parat vinë nga diaspora këtu të na, edhe vetëm rrinë 2-3 ditë këtu, edhe shkojnë me ble Coca-Cola, me ble qumshtin, me ble gjitha produktet, ato ndikojnë rritjen e bruto produktit të Slovenisës e të Hungarisës, atje ku shkojnë. Jo të na, do më thonë, në ekonomi kjo njëta efekti multiplikus, ose efekti multiplikatorit. Kështu që, natë mahi ka dhe diska të vërtet, po duke, ekonomikisht, mos flasim për domin që i ka, gjitho korupcion, gjitho të mërëpërim, ka domin shkatërus. Sa A o konë ma modhe se tasha ma vugre, a ki në ide? Kush? Papunësia në Kosovë. Papunësia. Po dhe atëre kemi pas problem papunësin. Unë mendoj që ka qenë diska njajshëm. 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 Papunësia reale duhet këtë qenë diska njajshme. Unë e di që e di, do me thonë, në vitin 85, në kur këmë qenë Ministri Zhvillimit, unë kënë pas tërhesh me krejtë bashkëpunëtorët. Dy për e aty në bashkëpunëtorë ka qenë Mohamed Sadiku, Haki Shatri, që kanë qenë, aty me mu kanë qenë, do më thonë, kanë qenë, Haki Shatri ka qenë drejtori i zhvillimit rajonal, ka qenë Ram Blaka, Halim Gjergjizi, po, unë ministri, do më thonë, i zhvillimit Kosovën. Po, Hakiu, po, ministri, po, që kjo pikrisht, po, po, atëherë ka qenë shumë i vyshëm, edhe unë në këmë pas, biletë që aky njeri me kash shprehi, shumë pedate, ma vonë, kur u bo ministri, nisi Muhaj Lazika, po.
Po, do me thonë, u tërhoqëm na i bom, si, do me thonë, na duimi i bo planet tona. Atëherë, do me thonë, për një herë më ronë shumë punë kryu, po shëqër që i kisha doktoratin, do me thonë i kisha akumulator shumë të mushën, se i kisha studiu senet shumë mirë. Tema e me doktoratin ka qenë organizimi sistemi të investimi në Kosovë. Do me thonë me zhjetë, pse po investojmë, pse s'po rritmi ekonomikisht sa duhet, ku e ndëpsit tona. Dhe, do me thonë, isha i pregaditur me marat punë, dhe na duhi plani i Kosovës dhe në vitin 2000 më bo. Do me thonë, 85-2000, për 15 vjetë, plani a fatë gjatë. E bon, plani a fatë mesëm, 86-90. Edhe rezoluta vjetore për vitin 85-86. Dhe u tërhoqëm na me këshurëse, plus duhim i dhonë në qëndrimet, amandamentet, dokumentet e zhvillimit Jugoslavisë. Dhe i bom logaritë dhe pom që në qofë se vazhdojnë Kosova me këtë rritëm zhvillimit ekonomik, numrit papunve të evidentum, do të kalon numrin aty në të punësum në sektorin publik. Edhe shkrum ato, do më thonë shkrum që qofë se Kosova nuk merë këtë rrugë zhvillimin, si ka këtë vlim të investime, do të këtë nërën të rritjes ekonomike, dhe me këtë nërën të rritjes ekonomike, do të kemi këtë numër punësimi, kështu që do të bëhet një fenomen, do shta unikën bëhet, po se për në Evropë, që numri atyne që në të regjistrum, që kërkojnë punë në zyret e punësimit, do të jetë maj manë se atyne që i punojnë. Dhe kjo e ishte një krusht i ronë, natyresht. Edhe atëherë e murën ata, e ledzumë, e më thotë ka qenë, kryetari i partijës ka qenë Dalashevic, Sveto Dalashevic për një vit dy, edhe më thirë, tha te, po kërsnan, tha te, ato që keshkru, tha du të me hek, ato ka shumë. Unë e si më dalë në për njënë, e këmë që juve, ju duni me mendu si parti, qka ka me gjithë Kosovën, edhe qofë se na nuk e hapëm perspektiva të zhvillimit. Kështu që, do me thonë, problem ka qenë punësimi edhe atërë. Problem ka qenë se struktura e investimeve ka qenë problematikë. Disa komuna kanë qenë ma pak problem se sa disa tjera. Po. Po, Gjakova ka qenë, ka punu se cilin Gjakova. Jo, po, absolutisht. Kanuar punëtorë dhe për komunave tjera. Do, është asë cili nuk ka punu, por ka qenë e zhvillume. Gjakova dhe Gjilani kanë pas një zhvillim në ato vite. Një zhvillim matë dinamik. Gjakova ka pas bënë një industri mjaftë mirë. Po, unë mund t'ju thëmë që ajo ka qenë edhe për arsy se ka qenë një inteligencë shumë aftë teknike në Gjakova. Shumë, unë e kom vizitu atër si minister, edhe Renikun, edhe ato e kom po, unë kom qenë impresionum dhe shumë i lumtun që kemi drejtora tillë, pa kompleks inferioriteti, shumë taft, dhe më thonë, natyrisht që fakti që ka qenë një pjesë e konsiderushme, u zisë Gjakovës mund të ke qenë një rrethon pozitive që ata tërheqin investime, por kanë mujtë me tërheqin investime pëse kanë pas njerës të shkollum, ma shumë. Në të vetën e murt, ja murt Gjakovës, pra nuk ku heqke më Kosova, si kur që ta zonë para të shtavetave, erdhë një generatë e rej. Kjo e shte pas demonstratave, edhe disaj me ndunë demonstratat si një nga mundësit që të hiqet jashtu qytur i Ljobi Gjakovar nga skena politike, dhe me thonë. Edhe aty, natyresht, është zhvillim një luft parimore, jo parimore, edhe, por unë personalisht nuk umë qeni luft të në që, për arsy se heqe ati Ljobi, aty në njëzve të Gjakovës, për shamëll, pa e zetë nushi, ose Gaz Benzojme, ose Mahmut Bakalli, do me thonë që ke hek tre njëz këtë që kanë qenë të renesansës Kosovës. Edhe, do me thonë, ata që jenë gëzu kësaj punë, si këmë konsideru që kanë qenë, kanë pas mirë, do me thonë. Profesor, është një farë nostalgjie për atë periudë, pavarësisht probleme që po i përmendi, mendojnë, plotë thonë që është jetu mirë në atë kohë. Asë një nostalgjie. Asë një nostalgji, por është një kohë... Në për... Jo, jo, për du më thonë, nuk besoj që i kohë. Unë në promë e një va dekëm begjeti më duke që ta ka nostalgji. Unë nësbesoj që ka nostalgji të shqiptartë. Nuk ka të shqiptartë. Mund të ketë të Bosnjak, mund të ketë Vojvodin, mund të ketë dekëm, për shqiptartë nuk ka nostalgji. Nështë të mëvoja ekonomike sëtë që janë, ndikojnë pak për me... Shqe na, për me marë rrugën e emancipimit, është dashtë me ka përqyjë vetëmi. Na kemi qenë thëllësisht vetëmuar, edhe si klasë politike. Në më nëherë në kanë përkra Slovend, Kroatë, për kemi qenë vetëmum luftën për zhvillim të Kosovës. Shqipëria ka qenë vetëmume, ose ka lidhë aliansat gabume. Dhe ne e marëm rrugën e zhvillimit, edhe në Shqipëria dhe këtu në momentet kër kemi lidhë aliansat e duhur, edhe ka përqyjë vetëmi, vetëm në atë. Unë e mund të thëmë që puna jeme me keqe,
që hala stresim kap kure kujtoj, është minister federativ, do më thonë funksionim maj nalt. Që kure kom dhonat në deklaratën, edhe kom, faktikisht e kom di që... Une, u kry. Jo, u kry, sepse edhe nuk kishe që karvin, s'kesh më mundësi me... Ose dush mu tjetërsu për i poplit, ose mu s'me mujtë me i kontribu kur gjë, do më thonë, edhe, e kom thonë, edhe dyta e më shku, do më thonë, pak parem me në gjesë, kjo për shku detalisht, edhe më kanë prit, do më thonë, edhe baba më ka prit, tha, mirë, tha, e popullin s'ki ku shkanë, bra. Okay. Jo më shki të fmit, fmit, po me lotë gëzimit, sepse, do më thonë, fmit, kër kanë shkuat herë, ti e ki babën funksioner, apo këptën, ajo, është me, edhe ata tash, mo për jasoj ditës kanë shku me krytu lunë në shkollë. Do me thonë, aje ka qenë moment kur unë e këmë një vetën shumë mirë, pa, mas fështirë e këmë një në ato. Unë mund t'ju thamë që aje periud ka qenë e fështirë për klasën politike. Ska qenë periud, sepse unë shumë pak ditë di, pe që më bëkrytari njësë, dhe i në deklaratë, do me thonë, këmë qenë politike, po i bjenë 7-7, dhe i 8-9, dhe sa po i bjenë 12 vjetë, ha? 12 vjetë në sistem. Nuk e di jam ka kalu një ditë pa rezistencë. Të mbrojt ose të mënu me depërtu diçka. Pile edhe në funksion të kryetarit të rinisë. Dhe e mo për në tjerat. Kryetarit të rinisë Kosovës. Kur e kena pyte dhe më safir tjerë, falë, kur, si mas te, për kur ti e bin që ka morë fund Jugoslavia, që s'ka pështim, a ka pas në i moment t'il që ke thonë që kjo shtetë nuk vazhdanë kështë? Mune e kom po gjatë punës në federatë që nuk mund me vazhdu, por definitivisht jem bin që kreva minatorve ka të regu që ajë shtetë nuk është i gatshëm që të ruja të federatë që kam betë trashegim, që është një, do të ndodhë një tentim për rikonfigurim të asaj federatë dhe ajë tentim nuk do të pranohet as nga Kosovë, as nga Slovenia, as nga Kroacia, për Macedonin, do me thonë, kanë qenë dyshit, për edhe aty u po që nuk pranohet, do me thonë, kjo shkatrimi saj ka qenë i pashmangë shumë, por edhe problemet ekonomike kanë qenë shumë të ndërlikuara, nga ona tjetër, Markovici, do me thonë, e mori pak me një naivitet mas neve, sepse une kur kom shku ministrën qeverin federative, ne kem pas 300 milion dolar rezervat, veç. Veç 300 milion. Kosovë janë pak, stash mi posë. Po du me thonë, 300 milion kanë qenë bankën që ndrojë të Jugoslavis, ka qenë një kriz, gotit kolaps. Sa 22 milion. Edhe në fund, o bo një program, në fund, në erdhen 3 milion dhe 500, i lamë në rezerva, edhe e kryum kushtet më bo konvertibiliteti. Kërë që aje murë që me Markovici, pa ka shumë, me një entuziasm të malë, ne vjetë e bo një konvertibilitetin, po nuk e kesh funksionimin e shtetit, po një me shtatë. Një me shtatë, edhe qka në bondi, aje do me thonë, s'mi kemi kontrolu, kërë që, se i hini banka Serbisi, i hini federatës me finansu politiken agresivit Miloševiqit edhe programit ti, brana 24 orëve. A ka stimulu dikush? Ha? A ka stimulu dikush që përmes Markovici të ruët Jugoslavia, apo ka qenë vetëm një plan i ti kështu për... Ja, plan i ti ka qenë i Jeffrey Sachsit. Jeffrey Sachsit në ka pru dërnë vsheku, se ka pru Markovici eshte. A ka qenë Jeffrey Sachsit? Jeffrey Sachsit ka kriju qatë planin e Markovici, do më thonë, po... Jeffrey Sachs e ka ftu Dërnovsheku, po shumë i ri. Dërnovsheku ka qenë shumë i ri, bile kem punu bashkë, e ka qenë pjestarin e task force që ku më dheqë për nëzitin e investime dhe tjashme. Masa ne u bo me nëherë, u bo, mas pak vitesh u bo kryetari i Jugoslavis, bile egzistën një anekdotë se a ishë bënte, ka qenë shumë modest, për kaliber shumë. Dërnovsheku, vind të aty në zyrët e unë në majshëm lehenë, se këllë heshtë atë task force-ën, që shme nëzit investimet e jashtë me Jugoslavisë, se Jugoslavia mos më i keme barë borëzë, së më i keme ozë, jam ke borëzë, atëherë qysh me kriju deviza në përmes investimeve të jashtë me nëzitit investimeve, unë në pata u dhejshë një task force aty, dhe tash, ato e kështë taktu ku vendi federativ, se ishtë deputet, Dërnovshekun me marë pjesë aty. Edhe tash e vind e njerë, ish ullët të sekretarja, edhe vit 15 minuta para kohë. Vartimisht, lezajke, për shofe, po shfar kalibri është, në mërë të keqë që është të pritë aty. Sa mërëni, urnën një zyre ta me ju lutëm, me pethëm Sadiku, që shpilen këtë njeri, me kësha Mohamed Sadiku, shef kabinetit. Po, e thëm, pse pilen, me konë ata profesor Tut, Zagrebit, me njeri shtë i mërana, që shpilen këto, aj njeri shumë, edhe nej se hynë, aj masa nej,
ja ka majt mend sa dikut ato, po u ma hit me ta. E ka përshëndet gjithë sere ka taku, e sa, por u bo kryetar të një sa dikut, tha, po qyshëm, qyshë si këm bo ma shumë mua betë, tha, në këti. Falni se nështë të mforë. Jo, interesant shumë. Për lidhën disa shumë qështi të trepqa, ju përmendët grevat e minatorve si një moment kërë keni po që Jugoslavia ra, kemi disa pyetje për historinë e Trepqës për martë problemet aktuale që jenë. E cila është historia e Trepqës me Britanikët? Edhe a kanë pretendime mo ata mbi Trepqën? Sa di unë jo. Ajo çështje është zgjidhur më njëherë pas çlirimit të Jugosllavisë, ka ekzistuar një kompenzim i tyre, po nuk ka aty diçka reale. Nuk ka, megjithëse në atë periudhë nuk e njeh shumë, të them drejtën, nuk e njeh shumë. Ato detalet nuk e njeh shumë aty, por ajo që unë kam pa është se, domethënë, është kompenzuar investitori britanik nga qeveria e Federatës së Jugosllavisë. Tash e keni hartu një legjë për nacionalizimin e Trepqës, nështë pak nuk është termi adekuat ose termi modern, më përdorë, keni qenë i përfshim shumë në këtë legjë. Qa është kjo legjë, si mbas jush, po mënoj për njerëzit e zakonshëm me ditë se qa ka ndodhë me... A përfiton diçka qytetarët e Kosovës me këtë legjë, apo jo? Po, si qënit, ju e përmend periudën e... periudën e kur e kanë ekspratuar anglezët, më ndaj ka arë një periudë e ekspratimi tegër të Trepqës deri në vitit 72-73, se 73-74, kur drejtori Trepqës shkon Velideva. Dhe Velideva kryon, dhe më thonë, një ekip shumë kompetent aty, prej Enis Presheva, Fatmir Agulli, Hasan Hasbati, Minir Dushi, edhe në dy sërbës për më kujtohën atë mene, por edhe ata bazonin një studim gjerman për konceptin e zhvillimit Trepqës, jo vetëm minjera dhe implantacion, edhe jo vetëm ku dzeheja bëhet përqindja metalit në dzehe vjen deri në 13%, ose në shkritore ku vjen 99.99%, por duhet të përpunohet në fabrika të akumulatorve dhe që është zhvillu Trepqa basa saj periude. Onë dhe Velideva ka nejt aty dhe i sa më kujtohet mu dikon 6 vjetë, dhe mandej ka ardhe një gjenerat e rej e inxinjerve, të inteligencët teknike, për shamu Nazmi Mikulovci, që ka qenë kod Velideves, ka qenë drejtari fabrikës të akumulatorve, dhe aje ka vazhdu atë filozofi, edhe matutje, deri sa i kanë mëntu disa afera, gjoja për një përgjësi për vjedhjet një argjenti apo ori dikun, po ajo vërtet, nuk është qaru kur, por si masasaj që Nazmija thët, ajo ka qene kurdisun me hik disa prej inteligencës shqiptare, si përshë shqyri Kelmendin ose disa tjerë. Kështu që Trepqa, do më thonë, prej asaj kohë, prej kur pushtohet nga Miloševiqi, do më thonë, në këtë periud, Serbia s'ka pas asë një mundësi me interferurur në Trepqë, asë s'ka investu kur që, asë s'ka pas kur për me mujtë me pasë ndekim Trepqës, Serbia është dashtë me pushtu Kosovën, me shkatru strukturën e sajnë institucionale, me i pushtu ndërmarët, me pru ekipe, me në gjërë shpej Serbia, me i përjashtu 80% shqiptarve për i pune. Edhe në atë kohë në vitet e 90-ta, do më thonë Trepqa ka punu dikon 10-20% apo 30% ma shumë të prodhimin që ka pas në vitet e 80-ta ose një vit para se me një vit para se me kur Miloševiqi është atë një kompanisë greke nëse paka shumë nuk dhije ka shita po ka bledh një qka pa isi ato dhe pastaj vjen periuda kur Kosova shirohet Trepqa është në Nunmik në AKP AKM në fillim ta në AKP edhe kjo ka qenë një periud e mbijetesis vetëm të minjerave, edhe të flotacioneve, por jo për ju zhvillimi, ka qenë një status quo shumë e dëmshme për Trepqën, dhe ajo që bënë kjo legjë është që e përfundon ka status quo. E spari, i apë titularin, jo thëtë është nacionalizim, fakt nuk është nacionalizim, po Trepqa të ashtë si një ndërmore, ishtë ndërmore shoqërore, bënë një shoqëri aksionare, ku qeveria i ka në emërt kuvendit dhe qytetarëve të Kosovës, 80% dhe 20% të aksioneve i kanë punëtorët. Dhe kjo tash, vetë vetiu, kjo legjë i kryon në strukturat moderne të qeverisës korporative, do më thonë që janë, që shfunksionojnë korporatat në botë, por
krijon mundësi që edhe interesi publik më mbrojnë, se kuvendi i Kosovës vendosën 4 qashtje rrëtë trepqës. Në një strategjinë e aprovon, bordin bikëqyrës dhe qeveria duhet me pru strategjinë e zhvillimit trepqës kuvend. Në ndë statuti, njëherë diskutuat kuvend, verifikuat, mandej mund më aprovu për aksionarve. Tre, për me investun në hullumtimin dhe zhvillim mineraleve, duhet vendimi kuvendet. Trepqës. Edhe i katërta, në qovë se diçka, duhet mu privatizu, duhet vendimi kuvendet. Dhe më thonë, unë mendoj që kemi tepru pa këtu, mirë po, nuk kris kameti, ka njëherë ma mirë është me qenë ma transparente. A i frikson investitur, cilë nuk dojnë shumë... Jo, nuk besoj se ata ka një siguri ma të madhe, kur vendos kuvendi, është një transparentës, një siguri ma ndaj edhe mundru, qeveria nuk... Nuk mund më të rekë, se atërë ka vendosë ku vendë. E që ka përrejtë, profesor, për i gjithë kësajë? E tash, kjo do më thonë nështë. E dyta, do më thonë, na njëherë i kemi fut këto qëto industrit bazike, brenda shoqërisë aksionare. Në ndërkohë, në Agjencinë Kosovare të Privatizimit, po botë studimi fizibilitetit, i cili ka me dhonë aspektet e tregut, aspektet të teknologjisë dhe financiare, për perspektivën e Trepqës. Dhe në bazë dhe ligjit, mrena Trepqës, shoqërisë aksionore, pa tjetër duhet me konë edhe metalurgjia plumbit, edhe metalurgjia zinkut, edhe industria kimike. Po të vishë një studimi fizibilitetit në KP, po. A i është urdhru mu bo para ligjit, i cili me gjasë... Një kanis mu bo para ligjit. A mundet me ndodhë që mas më konë tash mbërputhje me ligjin? Jo, se ligji i lejon mundësit, do më thonë, me absorbu ato. Po në qofë se diçka ndodhë që ligji o penges mund modifikohet për zhvillim. Nuk është një telash, po nuk presë, sepse ligji është shumë, është një ligj që i kryon mundësit. A jeni ju autori, a keni punu bashkë me tjerë? Është një ekip. Është një ekip. Fillimisht ka qenë një komision qeveri, një qeveri që i ka propozu një ligj, mandej kemi punu një ekip, do më thonë, këshiltarët e kryeministrit, tre këshiltarët e kryeministrit, këshiltari i kryetarit kuvendit, edhe une, edhe ministri Stavileci, kuptohet, kemi punu, mandej e kemi shëndru në një korporatë, sepse fillimisht ideja ka qenë më bëndërmare publike, por nuk ka qenë ajo shumë e qëndrushme, sepse po i shohim ndërmare publike, që është për funksionojnë. A kemi informata si kanë reagu? Vetëm ta shpjegoj dhe këto, do më thonë, mandej, ne kemi bo, do më thonë, komisioni ka porosit 6 studimet rastet. Qështë që në transformu kompanit e njëshme në Poloni, në Bulgari, qështë funksionohet në kompani në Australi, në Kanad, ose në Turqi. Industrit e njëshme, sigur. Të industrit, qështë që në transformu. Edhe prej ty në kemi nëzirë sanët matë mira, do më thonë edhe kemi bo, besoj që është një zidhja shumë e mirë. Dhe është të me thonë që tash, me njerë ma studimit vizibilitetit, a i do në të tregonë, sa duhet, në qëfar shkitor është kemi nevoj, dhe ku duhet me qenë ato? Qëka me bo me shkitor e që i kemi tash, ato jenë kejtë, qëka të rume dhe kanë borqët, tash na borçlive, ju thomë, që për i shesëm që të hekurin që është, me që ato pare, sa dalin për ja u paguim borqët. Edhe kjo është koncepti që i kemi. I falloj falimentimi. I falloj falimentimi aty në pjesëve, po a duhet me falimentua jo? Në tregën studimin. A kemi informata si? Jo një PowerPoint, jo një vit, ku që me qitë, po një shumë studiose, do me thonë. Dhe mandej, do me thonë, kur në epët, atëherë në shkritore mund të investon qeveria në qëfse ko pare. Në qëfse ka ma mirë me investu në shkritore, se në spitala, po se në rrugë, ajo është kostoj oportune, ku më donë me investu ti. Nëse në u kthejhe në... Po, ma mirë. Ajo do me thonë, mundet me investu qeveria, po mund me pas partnerit publiko-privat, mund me pruni investitor privat aty, mund nëjestra trepqa kur të i konsolidon strukturat financiare edhe të qeverisës korporative, mund më registru dhe në burze në aksione vë letra me vlerë, me emitu aksione. Kështu që i ka mundësit e zhvillimit. Plus, koncepti ligjit nuk është që mundon në shkitore, po trepqa me hi në aleonsa strategike me investitor, me thonë që ne kemi metal, 99% pik 99 plëm, 99 pik 99% zing. Kemi argent, kemi ori, kemi edhe metalet shumë që i shëqrojnë zehen njën me dhjetra metalet shmushme, se do më stani në industrite e teknologjive informatike, që mund të përdorën e thot, neve ju furnizojmë juve me metal, me qmime të burzës, por kushti është që ju me ndërtu përponim në Kosovë. Qyre ka pritë kjera administrata paralele në veri sërbët që janë aty? Nuk keni pa qyre ka pritë, normalë.
normal. A mendoni që ka me qenë kooperativ? A bëhen aksionor dhe... Po, pa tjetër. Të më dojnë, ju nuk i dalën një... Plëtsisht është një simetri aty. Nuk ka asë një zidhe specifikë. Jo, dhe ka një pyjtje të aksionit? Ka në drejtë. A mundet mi blitë qeveria Serbisë, për shumë? Nuk besoj. Që më bëhë historikë. Një pyjtje, profesor, a ka ma shumë punëtor Serba për Shqiptarë? Se kuvendi Kosovës me vendosë, për ta. Kru që i kemi, do më thoni, i kemi mendu shumë sa. A ka ma shumë punëtor Serba për Shqiptarë në... Si që tash atje janë dikun 3.000 punëtor, duket në list atje, sa punojnë aktivisht, nuk e di. 3.000 marrin rroga, apo punëtor se përgjina. Rroga, mirë po, ne i kemi lidhë ato që aksionet, e atyre të rëbive nuk kanë bëjë me këjtë trepshen, po aksionet të ty në logaritën për vlerën asetëve në njësin biznitore ku punojnë. Po në gjendin aktuar. Që ata i dojnë 3.000 vetë, i dojnë 100 euro, e ko 1.200 vetë, i dojnë 100 euro. Do me thonë, vlerë aksionit, për një punëtor dhe në me amol e këtu satje. Në kuën më tartë, sa punëtori ka posë trepshen? 23.000. 23.000. A besoni që mundet bukë thuja e ku? Si që, ta studimi fizibiliteti do të nga tregon. Por nuk është e pa mundun që për 10 vjetë, për shumë, për 15 vjetë, që përsëritet ajo. Sigurisht nuk mundet për 2-3 vjetë, po për një, për 2 periuda fatmesme, mundet me u rigeneru diçka nga trepqa dikur. A ka rrezik që kjo kompania greke blerë, se dhe më thonë vitet 90, që ta qoj rasti në arbitrajë dhe... Dhe që kompania tash në, do më thonë, e kemi këtu, saj për këtë kreditorve, pretendimeve të kreditorve. Unë tash e kisha edhe një polemik me Kafusellën, për shumë, në Prishtina Insight. Po dhe e përshkruhëm. Edhe aj, do më thonë, e thash tjo, për ti me merë kritiken si detyrë të shajt, thash, kriticizëm e zëmast. Edhe thash, për shqitë se ke lezu ligjin heqat, në mes po danë me kritiku. Ne i se shkoja, por kjo puna e kreditorve të nështë e regullu me shumë mirë. Me ligjet e privatizimit, me ligjet e AKP-s. Por shamun, natash, nuk kem, këto tri minjera me flotacione s'kanë borqe. S'kanë pret, gati jenë zero borqe. Edhe këto jenë pastra për kërkesave. E këto greke ose bulgare ose këtë jenë të egzageruara, bukur shumë. Një evidencë që ka bo, do me thonë, agencija privatizimit, se në rundën e parë agencija du të me jodhën vrejtje. Bordi agencijës ju e përgjegje, pretenduzve të borgjeve, edhe aty ka dalë se diku një 1.600.000.000 dolar apo euro, edhe prej ty në 1.200.000.000 janë kërkesat e punëtorve për paga, në gjajshëm me këto të fabrikës. Ferizoj që është një nonsens, për arsyu se ato paga, ajo fakturë për paga, du të me ju qitë regjimit sërbë, dhe ne e kemi qitë atë fakturë në Vjenë. Dhe me thonë, në Vjenë ju ka të bënë një fakturë 20 miliard qeveri sërbë, për domet që i kanë bënë. Tash, qësh mune qeveria Kosovës me i pagu domet e punëtorve që i kemë, ose trepqa me i pagu ato. Dhe me thonë, 1.200.000.000 janë qashtet që du të më zhjellë në pastrimin e logarive ekonomike me disë Kosovës e Sërbisë, që sa ajo vjenë në herë në randite. Me gjëse na kemi insistua, jo me qenë vazhdimisht. Mandej, vjenë 100.000.000 që i ka investu qeveria Kosovës, pe i bugjetet të vitët e fundit, jesin, do me thonë, dikun 300.000.000, për dhe aty një pjesë e kërkesave nuk janë dokumentu me mirë, me kontrata, me faktura, me letër pranimi, nëse kure bjënti një makine ke investu se një pare, du është me dokumentu që i ke dërzuës dhe është me prej kasetin aty. Kështu që ajo që vlerëson AKP-ja, do më thonë, nuk është problem borqet, nuk kanë problem. Po edhe ato borqet do të lidhën për shamull me këto asetet që kanë betë tash, që s'kanë hyqë tash në trepsh, po do të i trajtoj studimi fizibilitetet. Borqet, asetet, që ka me bo? A kemë ma mirë me likvidu, apo mi regeneru. Për shamon, që ose në delë që metrologjia plumbit ka vlerë 100 euro, e borqët i ka 200 euro, atër në thomë, për likvidojmë ato, për marojmë një kaj 3. Sepse s'ka vlerë. S'ka vlerë. Shqesh një reagimin masiv të Serbisë, dhe më thonë, dhe a ka mundësi disa euro depotet kërkun që kjo që është jetë trajtuar në bisedimet në Bruxelles. A mundet me përfundu sikur gjithë shka që bisedohet në Serbinë në këtë dhe? Nuk, nuk, kjo është ashtë e byllën, nuk mundet, sepse Serbia nuk ka asni argument për më paracit hisedar pronën e Kosovës. Edhe në Konstitutën e Ishtë Jugoslavisë, edhe në planin atisarit, kjo që ashtë e është definitivisht e zjedhën. Por Serbia, natyrisht që është një negociator i vështirë dhe i paftyrë, ka pak, me thonë.
Edhe ata, do më thonë, kthejnë vazhdimisht çështjet që janë zgjedhur, që janë kalu, kthejnë edhe i herë, kthejnë edhe i herë. Do më thonë, mos po del diçka, mos po del diçka, edhe me frenu, do më thonë, mënyrë të papërgjeshme stabilizimin e situatës në rajon. Jo, pëndoni, ata për mendojnë veten që janë një lojtar shumë i madh, edhe me lojna gjeopolitike. Fakt, me ata nuk po mendojnë, profesor, sa pidhojmë, ishte Edi Rama në kryeministri Shqipërisë, e cili edhe temën e Trepçës, atë ja beson që ishte me vend. Unë mendoj se ajo që thaj për Trepçën ishte korrekte, okay. Ishte korrekte. Mi bo, bom ja temës, pra, internacionalizimi. Po tash, natyrisht që duhet shofëm që na Serbinë mos ta faktorizojmë na. Unë mendoj që na duhet të rrumi se Serbia gjithmonë ka ëndër me qenë një lloj gjandari në Ballkan, edhe një nga shkaqet, ju më pyet cilat janë shkaqet e shkatrimit Jugosllavisë, tas po më përkujtoni një polemik që e keni ndibër me Paniqin. Milan Paniqin. Me Milan Paniqin, domethënë në vitin pak para përfundimit. Pak para përfundimit, para kapitulimit Serbisë. Ose çato 2-3 ditë kapitulimit. Edhe unë i thash atij, thasha, "Dente pse u shkatrua Jugosllavia?" Tha, "Jo, po kam shef me ditë." Thash, për shkak tendencës vjetër edhe të rejtë Srbis me dominu në Balkan. Për qatë shkak është këtë rojë Jugoslavia. Ta shtë të tërgonë problemi Kosovë, që është një problemi ndamjes e një kombi. Për në përgjësi Jugoslavia, si shtetë, atën, pa problem të Kosovës, nuk ka pasë shumë arsimu shkatru. Musë të shkonë, atën, Kosovë o konë specifike, dhe atër. Por Jugoslavia, do më thonë, shka trup se Serbia s'ka deshtë me pas barazime tjera të entitetit. Pa, po banë mirë kryeministri Shqipërisë, pra, pa dasht me involvu këta shtu në i debat, se aji po ka shumë më vëzauru, shterë, mirë po një lej i protagonizmit. Shqo, nuk muj me vlerësu sa është aji protagonizm. Krejt që ka po thomë në aja që shkonë në ulljet e tensioneve, në rritet mirë kuptimin, midis Serbisë dhe Shqipërisë, Kosovës e Macedonisë, në qofë se kryot një klime, bashkëpunimet është pozitive. Por në qofë se ne ndihmojmë dhe ushqem pretendimin e Serbisë që me rujt status quo-n e situatës të pretendimin soja për dominim në rajon, ajo do tjetë e damshëm për rajon. A është gabim në shkrimi për autostradën? Ka një protokoll në qeverisë shqiptare? Që se kanë ledzumë njërë, s'kanë drejtë. Është nishë durës. Ka një marveshje në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë. Po, vetëm që se lezoni marveshjen, po fatke se shka herë po gutën njërës për folë, nuk me lezojnë sanat mjë. Shumë pak po lezojnë. Që po të tregojnë. Shqipëria me nëshkru me Serbinë marveshje për autostradë. Lezone, që lezojnë, unë e morën bile polemizova pak për këtë punë me duket edhe me Matoshin, Halilin, sa i maqiti bashkë që ato si argumentën, të shpo, të shofë, po unë dojshë me morë originalin, po mire, po ashtë ato zëri që kështë të bëtu, atë i shkru në që të dy shtetet do të përkrojnë projektet rajonale. Do më thonë, projekte rajonale. Aty përmenet Prishtinë dorës, po përmenet edhe Tiranë dorës Podgoricë, dhe Malizi i se ka një vetën të ofendumë, se dy shtetet për përkrojnë projektet rajonale. Nuk ka problemin e njohjes. Po, të lutëm, po, ju po thëni, po na hinë punë mrashme, dhe mali zime i pa hinë punë mrashme, kështë reagu. Po, të vesh mali zime, të pa kompetit projekte rajonale, edhe dy shtete, kur ullin, edhe bisedojnë, mujnë mu morvesh që, me asona bjen neve, ne do të mështetëm këtë projekt, bashkë me shtetet tjera. Po, nuk janë që ata mujnë me ndërtu, se edhe me lutë Serbin, ose Shqiprin, hajde ndërtona të pej besise, derin mërdore, Shqo, pej frigës që po nga merët në në komponë, shtetësia, ka njerë, jemi edhe të ndishëm, edhe kuptojë pëse jemi ndishëm. Po flitet për pajtim shqiptarës-serbë, edhe pajtimi shqiptarës-serbë nuk besej që ndodhë përmes Tiranës dhe Beogradit. Asëse, pajtimi shqiptarës-serbë mundet me ndodhë vetëm kur të Serbia të bote vëdishme për... Po citohet Ivo Andriqi, po citohen... Ajo ka qenë gabim, besoj që pasuje mos informimit. Po, Ivo Andriqi, besoj, ku me ditë, që shi karon mena, e ka shkru dikusha, nuk e di, se kom të qartë, por sigurisht, së përzoj, pra ishte një varë. Kërë Roma ka mund, mës tjetë i informum për Andriqin. Se prea shtojt mundësi. Une për Andriqin, që ka bo atë elaborat për shqiptartë, jam informum në Zagreb. Edhe ato, pej, duket pej Ramos Tahirit. Ramos Tahiri ka qenë atër një student atë i shkenca politike në Zagreb, unë këmë shku si kryetari njës me i vizitu atë atyri kanë punë, se ka herë kishin probleme atje, bine një herë, jo dini një tragedi që ka pas ndodhë, jam shku më ndaj atje bashkë me Agim Zatriqin, gjithë natën kemi shku, edhe kanë pas humbë jetën një djali Gjakovës. Ka qenë një situatë shumë e ronë,
edhe na kemi shku, Mahmuti na ka thirë, na ka shku me një vetur, me njëherë në 7 ora kemi shku atje, se ka qenë një konflikt i studentëve tonë me disa të pej sigurimit punë dhe të mrashme, kroasisë që kanë hjek pej punë, për shkak të që kanë qenë të lidhën me shërbimet e Rankovicit, edhe ata më ndej kanë shku si trupë rojën e për disko, dhe këta tu mënu me hi pa bileta në kënej, ka pas një konflikt, por po du me thonë, qatë periud, mu për më tregon, unë e se këmë ditë, përshë Andrishin e a kemë e pas, shkëmë ditë. Edhe atje, sigurisht e kanë gjithë studenta tonë në Zagreb, edhe Ramush Tahiri, thëtë, mëre, kë ishë bo që shtu një elaborat, kë janë, kë ishë bo një, kë, edhe shkën ma bjerë, me një, unë më trenë, fijetjes dhe e ledzova, do me thonë, edhe kur ishte një kongres, atë përshë, qëfar kongresi ishte, në më kujtuhet Ali Mula, do me thonë, ka qenë vlavi Avni Mules, ka qenë aty në atë kongres dhe për i thëmë, mërë, kënë një që a kesh bo Andrishin, dhe më kjo është mundur, kjo, ku që shumë, merë, ajë, që dhe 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 koordinimi politikës e jashtëme, nuk guxojnë qeverit tona me dalë me kash tone disononte në qështet shqiptaro-serbe, ose qështet e politikës e jashtëme, apo pozitët strategjike politikës e jashtëme shqiptarve në Balkan, sepse shqiptarë në Balkan janë faktorizu. Vetëm do tjetë talent në qofësës mujnë me poentu këtë faktorizim të talë. Shkatsi e malë dhe duaj, mas me faktorizu. Më këthi, profesor, të një tema aktuale, së keni diskutu në parlament për rastin Drenica, pa diskutimet zjarët aty për deputetve, nërkohë patëm një reagim të zyres BE-së Kosovit, cili e konsideroj se onësën si ndërhyrje në drejtësi. Shë qëni... Ju nuk e një folësot, apo? Unë nuk kam folësot, kam mendu dhe të flasë, por nuk mendoj që është qëllimi se onësës për me ndërhyrje në drejtësi, po më thonë, ashtë sa kuptoj. Qëllimi sa onë, sës është... Me i mashtru pak opinionin. Do është dako dhe në mente tjera, por këto gjykime po merën si një tendencë e barazimit të krimeve që ka bo regjimi serbë, e me krime që kanë bo, e supozohet që kanë bo, pretendohet që kanë mund të bojnë edhe në momentet caktumë edhe pjestarë të ushtrisë qërimtare të Kosovës. Natyrisht që kjo dhamë, në dhamë të gjithve, jo vestu ma tynë, sepse na, për shumë, unë e vetën e këmë një shumë krenarë, kur jam shku në ngushlime me rastin e vdekjes e në Vermaljokut, vrasjes e në Vermaljokut, në brada ashtë podrijeves, jam shku me vlamën edhe me dy kolegë, me shku me po, edhe atër ishë mbyllë kjo rruga në podrijeve, se bu që këja kështë e hy gatin podrijeve, dhe në kështë me shku në një katon tjetër, me dalë të një me të dyqysh në mjërë të komplikume me shku në fshatën Bradashë, dhe aty para Bradashët është vendosë ajo rampa, është vendosë ajo vend kalimi aty u qëka. Ajo në alën? Mirë, po në alën, në liqë dimu, në në shunë me shku, mirë, po është në ndjenë që njerë ju ja vlenë me provu. Dhe me thonë, nuk ka qenë, letë me dojnë me luftu me sërbjën, të kuptohëmi. Gjitha tha, njerës meritojnë respektin tonë dhe unë mendoj se aj respekt ekziston. E tash, qashtet e përgjësis individuale, natyrisht mund të ketë përgjësi individuale, ato duhet mbetën në gjyqe. Ka nga pak dyshime, se gjykimi nuk është i drejt, për shembull. Kemi po edhe në disa diskutime, thash, a është i drejt, a është i drejt, është shumë vështirë unë me thonë, duhet me jalonin instancës tjetër. Ka mendoj gjyqi apelin, thash gjyqi supremo, gjyqi tjetër. Mendoj se na vetëm në këtë mënyrë mund ta ndërtojmë një gjyqësor të përgjeshëm, se me në qofë se mas do gjykimi në mojmë, në imledhje dhe vlerësojmë qështë po gjykojnë, do tjetë problem. Mirë po, na duhet shofim paka shumë se dhe gjyqësori duhet me dhonë përgjësi dikuj, me të thonë drejtën. Jo në këtë rast, po, ma shumë e kom për luftën kundër korupcionit apo grumbullimit lëndëve. Kam jetë një qashtje pezull, po i shifni gjyqësori në e po në banë pengë, edhe në investime dhe në shumë sanë. Edhe qashtje ku është arsyja, tash? Lëndë nuk po vinë të uzvoglu, po vinë të urritë. Për shamull, kontekstet e bizneseve kanë qenë 400, një në botë 2200. Edhe të ashtë e kur duhet me prit një investitor 3 vjetë, ajo është... Ja, humë se të linë kuptim. E për shko, edhe unë di biznese që i kanë falimentu vetëm për shkaktin eficiencës gjyqeve. E të ashtë ku e këmë analizu.
çështën e kontekste biznesore, ku marr 3 herë në komision. Okay. E kom analizuar dhe kuptoj pse është kjo. Pse është kjo? 3 gjyqtar. Duhet me kon 6 janë 3. Po çaj kushton Kosovës me bol 10 gjyqtar e mos me pas asnjë lond të prit. Edhe kom bol rekomandimi, kanë aprovu 20 kuruar të buxhetit se kanë aprovu një buxhet që më bë. Domethënë, a humbjet mund të më kon shumë të mëdha ne. Humbjetën katastrofale, për investime, për biznese, për këto asane, do më thonë, problemi është që na duhet me po, gjyqtarë tonë, sa e në ngarkum, nuk mund gjyqtarë tonë me qenë supermena, e me punu sa 3 herë gjyqtarë i Macedonë, ose 3 herë gjyqtarë i Slovenë. Na duhet me pas një gjyqtarë të ngarkum, me një mesatare, që është Macedoni, që është Bosne, në rajon. Edhe me bo numrin e duhun gjyqtarëve, edhe me lyp përgjegjësi për ty në për lëndësion. Dhe sa kjo zbohet, na kemi me të diskutu. A një nga problemet kryesore është kjo. Ketër është problemet që disa gjyqtarë ose prokurorë mund të kenë edhe lidhje me grupet saktuara politika, po të kenë ndikime, të është me politika, jësë përjashtohet. Por një nga problemet është edhe kjo që na e shohim problemin, e dim problemin, çka ndodhë Kosovës me i bohë dhe 300 gjykatës. Sa kushtën e për buxhet? E me bo gjyqtore në efekt, kur gjithë sërte. Një loj, sikur me jodhon kirurgve matë mirë, në spitalin tonë me jodhon ka 2000 euro rrugën. Qa bëhet përshin kirurgve? Më mirë pushtojnë zyrtonë në kërë ministri. Do me thonë, këtojnë që është të leta për mos gjellë, është e qudit me sa jemi në talentum, të talentum me ju shmonë zgjedhjes problemeve shumë të kjarta dhe vidin. Ndërlev në debat edhe çështja e gjykatës speciale, a keni ndërtu një ide, a është keni gjykatë që e dizajnume për me i... Unë mendoj se kjo... Në krete e shtetit tonë, edhe që farë pasoja ka me pas kjo? Nuk kom mendu që është ndonjë konspiracion me gjykatë aty. Unë e votimin, ta sot du akuzun kolegë tonë për PDK-së, pse kanë votu gjykatën speciale. Unë e mendoj se ata kanë bo një vepër shumë burnore, sepse është pretendu që gjykatën speciale do t'i godit disa për i tyne. Por ata për me, mos me reziku, pozitën ndërkomtare të Kosovës, të më thonë. Unë mendoj që ai ka qenë votim shumë i përgjeshëm, sepse mos aprovimi gjykatës speciale, në atë kohë do të është e keqësimi marrëdhënie me faktorët euroatlantik. E keqësimi faktorëve me e marrëdhënie me faktorët euroatlantik është goditje pozicionit sonë ndërkombëtare që mund të gëzohet veç Serbia, edhe s'di kush tjetër, edhe Rusia. Mirë, po pastaj janë të njëjtit deputet profesor që i akuzojnë mediat kur mediat raportojnë për gjykatën speciale. I thujnë ju po gëzuhni për gjykatën speciale. Po mirë, edhe ata nuk jenë gëzuhu kur kanë votu. Po kanë votu, kanë votu pse na kemi qenë detyruar për hirë të rrumblaksimit procesit shtetë ndërtimit Kosovës. Ose pse na kena dështu këtu mu morë. Ajo pa tjetër. Në këtë qështje. Jo, ti shumë morë në ma thot, ti këshumë posë që shpë thëmë në gjyqet e aftësu me kë. Ajo, këtë dhe në të që pëthëm e ju, Po, sigurisht po, keni plësisht drejt, po me qenë se kemi ordat, ka ndodhë aprovimi një raportin në një dikun, edhe u bo problema jo, por me hek ato, mi që tanë, do më thonë, Amerikanë kanë nësistu që të kriju. Ju, profesor, me të më të tjerë, keni votu, ata janë, unë e kom votu për gjykatën speciale. Po, është votu për muhetu krimet dhe i popullësit civile serbe, dhe kundështarve politik. Pra, nuk është votu gjykata speciale për muhetu krimet 100 masakrat e ndaj shqiptarëve që janë kryer në Kosovë. Për shkak se sot, kuvendi i Kosovës, po gjykata speciale nuk e ka... Kur ka qenë ajo votim? Jo, gjykata speciale... Kur ka qenë votim e sërë votu ajo? Do më thonë... Në fakt, gjykata speciale ka qitë misje, nuk e ka qitë tjetë. Gjykata speciale është kriju për një rast specifik, një raportet, një eurodeputeti... Evoluaj me ku, pastaj. Prokurori Williamson i avalë një dimenzion tjetër. Dhe i ka përmen vlaset politike. Po, ka përmen, po. Dhe dikë martë i ka përmen vlaset politike. Dhe me thonë, është një raport që është aprovu, që ka akuzu lider, ose ka akuzu, dhe me thonë, në shpesojmë që pa drejt, edhe tash ajo është bo objekt diskutimi, gjithkun, edhe ajo është do është të sharuat, sa është e vërtet, naturisht që kjo është një dështim i sistemi tonë, unë pajtonëme, edhe atëherë tonë kemi thonë që është dështim, por dështim pa dështim e kite dera, duhet me adresu, nuk mund është me një rusë, mund është me bosi struci, me thonë, në vala, sënë tash atje, nuk është e drejt. Po dhe vetëm tash debati po shtrohet ndryshe, edhe argumentit jenë ndryshem për një të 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 Kush i nolë sot gjykatat e Kosovës, prokurorët e Kosovës, me bo raste
për kundër Serbisë. Qysh po i bën Serbia për neve? Kush i nën? Në fakt na nuk kena pasur kena evidentu gjitha rastet dhe po pse mos më bëj çfarë bëj? Çështë do të Hajde se kem bëj. Hajde t'ja nisim pe nesrit. Ne kemi bosh në institut atje. Zdin se në ministri u kanë institut për hulumtimin e krimeve të luftës. Na nuk e pam që ai qiti diçka që 5 vjet. Që 5 vjet. Unë e bileu pa ta dhon më pa pruni deputet suedez. Në historian suedez këtë çështën e helmimit që përshkruhet këtu shumë. Helmimit. Edhe, në ashtë atë kujtuat, se ke qenë deputet, kërja kom shu librin e ti, në e kom thonë, heto nëse njerës të janë të dek, dhe shmitarë të janë të dek, por helmimet e nëzënzve. Kush e ka pengu Kosovën, me ullëm tu? Kush e ka pengu gjyqen? Më thonë, kjo është një rast i raportit, dik martit, që ka marë prokurori Williamson, edhe ka kërku që të vërtetohet, ullëm tuat. Do me thonë, dhe na kemi pasë të bojë matë punë, jo me tjera. Po neve sot ku vendi i Kosovës mund me kryu gjykat me detyrë që me u marrë me krimet e luftës, edhe shqiptarëve dhe sërbe. Kur kush, do me thonë, na veç këshyrëm që ka përbojnë tirt, edhe na ta shose me akuzu tirt dhe me një gjithmonë një kompleksi inferioriteti, dhe i sot zbojnë me të zëtë të vetës, na veç kemi me të anku, kemi me të vajtu. Du të mi ka punt me kry, me qenë ma efikas, me jesë punt ma shpejt. Një elefant tjetër në dhome kemë demarkacionin, pra na e kena, nuk e kemi zi dhe kemi lonë si problem, edhe a besoni si du të mu këthuj këtë qeshtje, pra njëjt është të kërë për tribunalin. Qare pa e kalu s'kena, edhe Zoti Mustafa dhe Zoti Veseli, diqysh janë ka hezitojnë. Qysh du të me zi dhe këtë qeshtje? A kemi pos ma shumë blogari me këthuj me rishë qërtu, do më të ndrej sa jemi bloku këto muj, me rivlerësu. Po shqishani, këtë problemi me ndërë dhe demarkacionit është një arshmëri në informim, asimetri në informim. Ne kemi pas një fushat agresive të opozitës dhe të disa ekspertëve të pavarur, të cilët e kanë tregu një tregim të tyre, i cilin nuk ka qenë i bazum në bazën ligjore, edhe në mënyrën që është bëtë demarkacionit këtë entitetet e ishë Jugoslavisë. Unë për veti, më shkisha hi vetëmi, me analizu vetë, se unë e përqa kërministrin, kërministrin, që ajo po mdoket kjo vija, po është kërë dëshyshë... Ideologike. Po e pasha që kërministrin është shumë e sigur që në basë ligjeve, në basë dokumenteve, se unë e njo, kemë përnu gjatë, e pasha që e të kjo, mirë është, pa e s'kështë e kohë më elaboru shumë, se zako në ishtë, mirë është qashtu, zbohet në ryshe qashtu është, mirë është. Pa e studiu vetë, edhe unë këmë pas dilema. Të indigju Bulliqinit, të indigju Florimin, të indigju dhe tjerë, edhe unë këmë pas dilema. Po mande e këmë pa, që është marveshë e Slovenisë dhe Kroacisë? Edhe dejtë e Serbisë dhe Macedonisë, njëjtë atë kriterë. 85% e tekstit është njëjtë, pëse kanë kupju njën e pe tjetërën. Kriteri katastral është i pa e vetë ushëm, pëse kur thu kufi administrativ, vetë fjallë administrativ, do me thonë e përfshin edhe katastrin. Kështë ato që i ka diskutu, që unë i respektoj, profesorin Gruda, kanë qenë këtë me vend, po kanë qenë për rastet tjera. Kur jënë shtetet, kur egzistën katastri, atër merët katastri, nuk merën, atë jënë kur kryon dy shtetet treja, edhe në bazë të atisarit, edhe në bazë të badinterit, edhe në bazë kushtetut të 74, teritori Kosovës përbot për i teritorit të komunave. Teritori komunave është i registrum katastra. Kreta jëse, atë ditë kërë konë me tre gusht, unë e kom pas besetë dhe me Zotin Haradina edhe me Zotin Limaj, edhe ju kom thonë, qërë, nuk mundi mi kontestu kriterin katastral, sepse është kriter që ka vlejtë për gjitha. Në qofse ju doni me ndimu, në qofse me ndoni që ka gabime, atër urdoni, thuni që katastri sënë regullë, ose katastri u falsifiku, ose matjet jenë gabim, qofse që ato i dokumentoni, atër unë besaj që i kërkën se ka ndonë me atë, me kalu me ato, me i falë diku i to. I që ato ishë në ta kur ju tho, Zoti Lima e Zoti Haradina? Jo, Erdjoni tha, jo, kështu ju një moj pak njoni për këty në zhurë magjive, ekspert, edhe ata metën, thanë, cili grupi ekspertëve, tha, kanë qeni maj mirë në pyty Limaj, tha, shtim pak maj hapë të këtu, tha, shë për mu, asë një grupi ekspertëve s'kanë qenë mirë. Pse, këta nuk kanë rritë me ispegu qështë duhet, bazën ligjore dhe London, këta tjërët jën konë jashtë kriterëve. Po, a qëndrën aja që opozita ka thonë se tash ati që shurë bë puna, veç me morë krejtë poplin me quë herë atje, se këta dhejshin... Me pove, mi janë në bërkufit 2 milion veta. Se këta dhejshin, mali zi, nësë kena katastra për atë pjesë, po këta të opozitës dhejshin pas mali zi s'ka, e pas taj... Pas taj shku në plove e gjetën katastra. Po të tash duke i sikur komisioni në shtetënur për përnën për mali në zi, se shku në tam ja u gjetë mali zi ja i kanë, e manë i avdhen pak konfuze. Unë ka fa një kolegi jam e deputet, ka shku në plove dhe ka pa që i ka plove.
katastrofë. Po do vishke edhe një tushim patriotik. Unë për vete, para se me formu mendimin, unë kam shkembyu disa e-maila me zotin, si pat ky, drejtori agjensisë. Murat Meha. Murat Meha, se kom desht për të formuloj mendimin, me qenë plotësisht i sigurt. Atë bindi. A është katastri, mua lidzi me standardet njëta se i Kosovës. Përgjegjja po, se këtë prafërsisht një që gali kanë qenë njëtë. A ka, a përputhët katastri i plavës me të pejes, në vi, a vjetë diska në japësin tukme. Jo, përputhët 100%. Po të që dhe shenë ka tukë asë njërë, të teranullis. Ajo, është konstatu që s'ka se maston me tash, që ose mendojnë që Murat Meha, ose komisioni jonë, që mi thotë vërtetën, atër du të ato janë sajnë shumë serioze. Ajo normal edhe zbesoj që kur kush guxon me thonë qashtu, kur s'ashtë qashtu. Unë e zbesoj, po nështë ta mundet me ndodhë. E, unë e ju këmë thonë, pikresht, ju thash, kolegëve të mi, edhe këty në... Ju në qofë se keni argumente tila që katastri është diska keqa, që është bërë një dalëven katastra, po në matje, urtë në një qitni ato, po jo me funë me hamelë. A do dalë kjo në rrënë ditës në kuvend, apo nëse dhe lërëzën që veri? Ta shë është në kryesi, edhe në kur dhe qysh djenë, nuk e di, me të kalëzu drejtë, nuk di, nuk muj me prognozu. Sa në përket mu, une vetëm që se kanë vretje, qëto qështje që unë po i përmeni, leti qesin. Që se s'kanë, zxatja e shënimi kufirit është e pak kuptim. Pra ju në kuptimin shkencur, pas të nane në dame për këto. Ju në kuptimin shkencur. Po, unë tash nuk jom shkenstari i kato. Po, sa keni mujt? Po, unë i kom lezu gjonat edhe, do me thonë, katastri nuk mund të vetohet si kriter. Nuk mundet. Nuk mundet. Do me thonë, katastri është kriteri numër një. A ta po thonë, pësë është kriter kryesor, opozita? Po, së mundet më së me qenë. Se jënë kemi të bojmë me kufi administrativ që ishë ndruen, kufi shtetruen. Kufi administrativ, vetë fjole administrat, do me thonë, katastri është pjesë administratës. Që fëse ka katastrë, përdurët katastri. Që fëse s'ka katastrës, atëherin në tha që folke zenula gruda. Pra për jashtimet janë vetëm nëse s'ka katastrë, mu... Ne ose nëse të dy polët pajtohen. Se edhe në marveshë, që fëse mali zitash, edhe Kosova thonë, që shtu në katastrë, për neve për në bjenë ma mirë me bo, që shtu? Dy polëve për në bjenë ma mirë. Ajo mund mu korrigju, për në që fëse mali zitë, do në mu pajtu, ti detyruash me marë katastrën. Profesor, a ka fitu opozita me vetë faktin që koalicionit qeveritar me gjithë të votën nuk ka arrit me të galu, me ratifiku marveshën për demokracion? Nuk mendoj që ka fitu. Po dhe u friksun deputetet e... A ka hu për të regush? Nuk ka fitu, edhe pëse s'ka fitu. Sepse katastri, po edhe asociacioni, jo për njën përdor për i luft permitive politike. Me pas shtrun për mbajtjen, mjërë parimore, që është po diskutojmë në këtu, me më ullë të avëlin, mjërë qetë, me diskutu, me i dokë më argumentu, sigurisht kishë fitu edhe kishë kontribu Kosovës. Që është më nëshë po diskutur mjërë qetë me njerës se s'kanë kry kur studime serioze? E, po nëjse. Do me thonë, me pas qenë ajo qasje që me pas qenë bregat e katastre, jo të lufta politike, ju për dini që është kanë do Pse u qujtë për i hupëm 8200 të një ronë, 600 të një knetë, njëherë 12.000, 98.000 të një 6.000 të një këto. Vesh me mobilizu poplën dy qashtjet ma të ndihshme. Edhe aty ka të regu dopsi edhe, mendoj edhe institucionet, sepse ju ka njën një vjetë përvoja ta me të regu të regimin e vetë, me mobilizu opinionin edhe me marë të Kosovën e një situatë absurde. Deputete LDK-s, PDK-s pak ma pak, edhe ata janë konë 2-3, po se qërisht LDK-s, a u friksun pej domë kësë që përqunë të rathtarë, a u bindën që opozita ka mirë, pra cëla është përshtypja ju i se ishin nja 6-7 në ratë e LDK-s? Unë e mendoj se ata nuk i kanë lezu seriosisht bazën legjore, dokumentet, përvoja, i kanë po do harta, që disa harta të regojnë që Qakori është mrena, disa të regojnë jashtë, por me hartat jënë instrumente që e spjegojnë kufinin masit caktohet kufini. Jo para se mu caktu kufini, se me konë mu caktu kufini me harta, i shkonë ka lajkë, shumë vizitu hartën ta. Edhe ishë kryetari gjukatës kushtetusën fund të dha që të përgjegje, dhe përse, do me thonë edhe, me hartat të shërbin, por me interpretu kufinin, jo me caktu kufinin. Po, a e në fund, mase u bo ke zhruar... Mase i bo një pytje pro kryetari kuvendin. Po. Qështë deklaratën që përpishët me harmonizu partitë politike për vizat, a mundemi kështu me shty demarkacionin edhe me marë vizat, a kalon kjo të bërësia dhe nëta? Ka një farë vlere politike, të regon një vullet, të regon një bisedem, të regon një përpjekje, por
efektivisht unë nuk presë që me te mund të te kalojmë në problem. Po, dhe se nevojmë jekull në... Po, mirë po, tregon një përpjekje, tregon një përkushtim e tjera, do më thamë. Dhe sa pritet më zgjot kjo qeveri, kryetori kuvend një intervist ku auditore, tha, ta shosë ju kapi kontekstit, po ishte një fjali, ajo është aty, thështë që nuk o nami, nuk o funi botës nëse partit merën vesh më shku në zgjedhje. Po. A ishte, a besën që kjo ishte vetëm me thonë në ashtu, apo ishte e mendume me provoku debat edhe me ardhë pastaj në konkludim që një me nuk o nami nëse më në zgjedhjet? Nuk di, unë e lezova, aty nuk ka diçka problematike, për arsye se pare mesht kur grupet parlamentare pajtohen me shpatë zgjedhjet e shpallën. Nuk o fundi botës. Po, edhe nuk o fundi botës e shpallën, por sa di unë e pajtim tillë nuk ka, as diskutim tillë nuk ka. Apo funksionon koalicioni? Koalicioni po funksionon. Ligjin për Trepçen, unë jam shumë i lumtur që, do me thonë, kuptohet kjo ministri ka qenë për qeveria dhe ka qenë për krasi madhë, por një kontribut që ne kemi bo një ligjë kasht mirë për Trepçen dhe kemi shty, unë dëshoj ta falendroj publikisht dhe kryetarin e kuvendit, do me thonë, në pështetje të po, shumë serioze. Berati pyeti për qeveria, po funksionon, nuk po të pyes për LDK-n, nuk jam në qeveri, por po funksionon. Qeveria po funksionon, e ti më pyete për LDK-n, për LDK-s më me fol, se jam mandatar jashtë forumit të LDK-s. Veç jam parlament, do më thon, mirë po, nuk di, duhet me thirrës me Beçirin ose Fjazirin ose këta. Çish do të thotë këta të mëdhëjt kryesorë ta? Nuk më fol për aktivitetet partiake, më të vërtetë, vjen kesh. Nuk, a kinder pranë më bua pjesë e LDK-s? Unë jam pjesë e LDK-s, në vetë faktin që jam, po në forumë nuk kom hi zgjedhje kësa herë, por arsysi që kam deshtë, kam kohë t'i përkushtohem komisioni transeshëm që do dhe që ku vend, por ekonominë t'kam mjaftë kohë, edhe t'i përkushtohem asaj e dyta pak, është një moshë kur nuk duhet me fillu me bënë një karierë një parti. Unë e kom përfundu si i denum një parti politike që ka qenë komuniste, do më kom marrë denim për shkak të asaj deklarate, natyrisht që ti shkon ma heret, nështë ta kisha hy, kam tentu njërë me 15-shin, e dini që kem qenë me një tjetër koalicion, por jo antarja kërës, shpesher është interpretu gabimisht, na kem qenë me një grup të ekspertve, 15-a, të ta shenë pjesërisht që në LDK dhe moja 15-shin nuk e ka atë identitetin që ka pas, por unë nuk i kom pa që unë duhet të involvu, është për mu racionala, që është me thonë, është e arsyshme, mu përpjek me qashtet organizativet partijës dhe partijës. Natyrisht që unë, kërë më thrasën një mbledhe, një mendimu, një maty, me thonë mendimin, për përqendrimi im është kuvend dhe në komision. Në grupi parlamentarët LDK-s marë pjesë? Pa që tërë, unë jam deputeti LDK-s, unë më lisë LDK-s. Mirë, për nuk jem strukturat partijës, kështë nuk di kur mojmë ledhe, sa mojmë ledhe, që është i kam, qka bëjnë, nuk e di. Këtë në fund, me levizin vëzëndusi, në fakt kjo është një lojë këthimi të fillimit në fund, të vetë qëndushmeria e Kosovës si shtetë, levizin vëzëndusi ka dollë me tezën ishë zëdhënësi i partijës, Erzen Raniqi, që thështë që Kosova nuk ka kapacitete me funksionu si shtetë? Ajo është... Problemi me vëzëndusin është që këta nuk e prerën të shtetë. Ta dorë me bo një deput në Republikë. Tre, mundësish me kriju një qende kaotike, ala nata, shtata, po dishka tjetër, edhe ta me anisë rishtas me kriju një shtetri që është një avanturë, një dishka që është me një kosto shumë të lartë për kështë qëri dhe mendoj që është jashtë gjdo logike. E soj për këtër zënë vranisht asë që meriton mu komentu. Gjitha ta që me cilët po thëmë në atë të tete në matë elaborat, do më thonë të vesisë ekonomike të Kosovës, gjitha ta që ju metke, s'kishin mu argument me kundështu pavarësinë e Kosovës, sepse ishte, do më thonë, aspektet historike, etnike, shtypja, diskriminimi, gjitha ato, s'kishin, s'mushin me kundështu nevojnë e pavarësisë, ka përshin, mirë, po ata s'mujnë me gjallë, s'mujnë me boshtetë. Edhe, do më thonë, është një absurd, se shteti bohët, pa marë prasysh sa je i pasën. Lumëturia në një shtetë, edhe situata me jetën në një shtetë, varet për i cilësisë e qeverisët një, edhe për dy për i dijes, për i shkasivet njëzve që e qeverisin atë vend. Edhe cilësia qeverisit, që se ki qeverisit mirëti, me që ato burime që i kiti, mund bënë gjithka. Që shë e këni boju ekspresin, a?
O, se qysh kanë bëhë dhe tijen në Kosovë, se ka storje të suksesit. Po, po. Ka storje të suksesit në Kosovë. Nuk, na, gjithmonë flasëm e që përgjona negative. A storje të suksesit përfaqësuesja Kosovës në futbol, a e përcjell futbollin? Po, po, se një kohë dhëndrën një kohë pasë selektor, e të bëndrëgovën. A të bëndrëgovën, po. Po, edhe i tash është atje, e përcjell dhe i di të lashet e tina, shumë kështë për pjek atër, s'ka gjithë për kraj. Edhe tash, po e përcjell, mirë është, do me thonë, storje suksese tash... A kemi nevoj për përfaqësues, sepse edhe këtu përshtrohet dilema që jo du të me pasë vetëm një, edhe Kosovës me pasë. Po, tash, ato, mendoj që janë dilema artificiale, kësë është, nuk, natyrisht që na kemi, jemi shtet, do të ta kemi përfaqësuesin, edhe Shqipëria e ka përfaqësuesin e vet, edhe këto janë gjëra më normale dhe na po shtrojmë çështje që janë transhishme. Me dhon golla më shumë, çfarë është problemi? Në 1, në 2, na duhet me po, pse na kemi problem me tregtin? Pse kemi problem me investimin? Pse s'mujmë të bëni sistem energjetik me ulçmimin e rrymës për dy ekonomitë? Me këto tema do të më marrë, këto tema artificiale, dilema, po, kombi kosovar, kombi shqiptar, këto e në qashtje që... Socialor, nështë ta me libra. Vetëm kur dikush donë me mbetë në qendrë dhe mendes, na du të me shku në të qashtje që me funksionu si kom, me kriju një mos kritike, në qofë se bomi një hapsirë ekonomike, pej 7 milionve, është kejtë diçka tjetër, sepse na asë 2 milion se kemë. Kejtë diçka tjetër. Me kushtë që nuk blejmë vesh pej Sërbisë. Po, pa tjetër, është problemi që nasë në Sërbi, a dhe nësë o eksportojmë në Sërbi? 50 milion. A blejmë pej Sërbi, 400 milion. A dhe nësë o eksportojmë në Shqipëri? 40 milion. Ta është merë me menë, sot regje madhë Sërbia, në në Shqipëni, eksportojmë gati 3 herë ma shumë se në Sërbi. Edhe dikush më thotë që Sërbia, me Sërbin kemë tregti të lirë. Unë e thashë, falni, po nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj. Nuk është tregti e lirë. Aty ka pengesa serioze. Normale, do të ishte nja 3 herë ma shumë të eksportojshëm në Sërbi. Po e në problemet që na duhet njërë serioze më përkushtu me ndërtu këtë shtetë. Kemi këtë mundësit që në qofë se nuk kryojmë një luft primitive, politike, po gara bohën në performonca, në programe, për dy periud afat mes me Kosovë. Në të është të vëndës kërëministri i ri, zotë i Ramiz Gjelmendi, do t'i jep impuls të treja ekonomisë. Në shkëmdije që... Sa do bërë vendimi... Zëvëndës kërëministri. Zëvëndës kërëministri. Me mirë, po më vjen mirë, unë ja urova sot që ka ardhë në dëkë, edhe ajo sëllë unë, po mendoj që ajo kurs ka qenë e militant partijak, për mu është pozitive në që ose ai dëshiron që suksesin biznes me mbështet zhvillimin e Kosovës, do të shofëm. Ka dalë me një plan për 1 milion punësime të reja në... 1 milion? Po. Për Sovjet? Da është da ka vedu për këtë Balkanin, nuk e... Po, unë e di që ajo është një njeri i përkushtum dhe ka të regu vetër me suksese. Dhe shpresoj që do të mbështetë. Do tjetë një krah i pozitiv për qeverisjen. Profesor Fandej që kënë komitet qëndërur. Edhe për ju e falem derit pak. Okej, shikus ndëruar, me ne ishte profesori Muhammed Mustafa Shimi, javë në ashme.